Liberalizimi I vizave erdhi në janar të këtij viti, kjo padyshim u prit shumë mirë nga qytetarët e Kosovës. Pasi kohë të gjatë, lëvizja e lirë ishte e ndaluar. Shpresa Komani Frokaj, psikologe klinike dhe shkollore, tha se në aspektin psikologjik, liria e lëvizjes ka ndikim të jetë pozitiv. Benefitet janë shumë të mëdha, përveç se do të pasurohemi si shoqëri, ne do të shohim çfarë ka bota, çfarë ka Evropa, ne mund të shohim kultura të ndryshme, mund të bëhemi më të hapur, mund të kemi më pak paragjykime dhe mund të jemi më tolerant karshi sfidave që I kemi si shoqëri në të ardhmen. Mirë po, ballafaqimi me kultura të reja tek disa individë mund të sjellë edhe shok kulturor. Në fillim, individi ndjen një farë entuziazmi për të lëvizur nga një vend në vendin tjetër, ka ambicje për një zhvillim, ka ambicje për ta përmirësuar jetën e tij, po më pastaj, kur ndeshet me kulturë tjetër, me një gjuhë tjetër, me një mënyrë të ushqyerit, me norma tjera, me rregulla tjera, me mënyra të, do më thonë, në një vend multikulturor, a I përjeton një shok emocional I cili I ndikon individit që të ndryshoj disa sjellje të ti. Zakonisht këto sjellje kalojnë me disa preokupacione që një individ mund t'i ketë, do thot mund të filloj shqetësimet e para, mund t'jeti shumë I stresuar, më pastaj mund ketë sjellje stereotipike, do thot bën sjellje të përsëritura, si që janë preokupimi rreth pastërtis, preokupimi rreth mënyrës se si ushqehet, si paraqitet. Ndërkaq për fëmijët, tha Komani Frokaj, adaptimi me kulturat e ndryshme në botë është më I lehtë. Sa I përket shokut kulturor, unë mendoj që atakohen më shumë të rriturit, sepse fëmijët nuk janë edhe aqë të pregaditur për të balafaquar me rreziqet, ose nuk I parashohen rreziqet e mundshme, ose rreziqet emocionale që mund t'ju vinë. Fëmijët dhe të rriturit e përjetojnë shokun kulturor të dyja palët, por më shumë mendoj e përjetojnë të rriturit për shkak të dinamikave, për shkak të dinamikave familjare dhe dinamikave personale. Ndërsa për fëmijët është vështirë adaptimi në shkollë, adaptimi në rreth social, adaptimi me dy gjuhësit edhe gjanat e tjera që kanë bënë me moshën e fëmijëve. Ajo tha se njohja paraprake me kulturat e ligjet është tjetër rëndësishme. Çdo qytetar është mirë të njohë pak nga këto para vizitave jashtë vendit.